të ndershëm. A ka mision më i mirë se sa për atë që thërret në rrugën Allahut Azza wa Jall, bojnë dua dhe luten çdo sen që ka në qiell dhe në tokë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Innal alime la yastaghfir lahu man fis samawati wa man fil ard. Për dietarin që thërret në rrugën Allahut, luten për ta të gjithë krijesat që janë në qiell dhe të gjithë ata që janë në tokë. Hatta al-hitanu fil ma, derisa dhe peshqit në deti. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Dallimi i dietarit dhe adhuruesit asi dallimi i hanës me yjet. Nga se dietarët janë trashëgimtarët e pejgamberëve dhe pejgamberët nuk kanë lënë pas tyre dinar dhe dirhem, mirë po ata kanë lënë dituri. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Inna Allaha wa malaikatahu wa ahlu as-samawati wal ard hatta an-namlatu fi juhriha wa hatta الْحُوتَ لَيُصَلُّونَ عَلَى مُعَلِّمِ النَّاسِ الْخَيْرِ. Thot Allahu, melekat, banor të qielit dhe tokës, derisa bubërreci në vrimën e vetë, luten për atë që jamëson njerëzve khajrin. Derisa bubërreci luten në vrimën e vetë, peshku në botën e vetë. Djetarët hadithit, kur kanë folë në kërëth këtire hadith, qëfar dobije ka peshku në deti prej djetarit, qëfar dobije ka bubrecin vrimën e vetë, qëfar dobije kanë insektët, kanë thonë djetarët, nga se djetarët janë ata që imsojnë gjuetarët kur lejot dhe kur s'lejot të gjuet peshku, haram dhe ndaluar. Atë të gjuhet peshku nëse nuk e ngron atë. E ndaluar atë që të ndëshkohet të mbytet bubrec. E ndaluar ashtë që të gjegët kashta dhe të gjegën insektet. Kush janë ata që jam sojnë? A nuk janë dietarët? Për këtë asije lutën për to çdo krijes që Allahu Azza wa Jall ka kriju, cili nga ne nuk ka dëshirë që të lutën të qertë. Sa gëzohet muslimani nëse një vllai i tij thot: Mbrëm, jam qunë pjesën e fundit e natës, jam lutë për ty. Gëzohet pa mas fluturon prej gëzimit, veçanti nëse shpreson se duaja e tij është e pranum. Kurse pejgamberi Allahu thot: Melekët që janë në qiell me bilion, të gjithë njerëzit e mirë që janë në tokë, të gjithë dhe kafshët, gjallëresat që nuk kanë mëkate dhe gjunahe, të gjithë luten për dietarë që jamësojnë njerëzve fe. A nuk e dëshirë ti bashkan gjitët ti bashkan gjitës këti karavani? Apo jemi bo si kur mushrikët në kohën e Mekës, që Allahu Azza wa Jall në përshkur në Korani Kerim në tregon dhe thot: Atë të këqilën e kishim të famshëm të shtrejt, e rushin, e bajshin kurban për idhujt e tyre, ndërsa jo që nuk ish vlerë e jipshin për Allahu. Kjo është aki zaman që neve në ka kaplu. Nësa Allahu ja jep di fëmi njani shkëlqish, më nërë e drejton shkollën e mjekësis. Nësa është tjetri dhe izjuar, e drejton në fakultetet të ndryshme. Nge lafqin, thot pe baj hoqë, a nuk është kjo që Allahu Azza wa Jall ja japmi më të rëndomti, më të thjeshti? Pasaj janë koma dhe thojmë: Pse erdhë çështja e dinit Allahu deri në këtë gjendje? Shkak se ne u banëm kopratës ndaj Allahu Azza wa Jall dhe ndaj dinit Allahu. Nuk ja dham më të mirin, nuk ja dham më të shtrejtin, nuk ja dham më të dashurën. Për këtë arsye sa ero hargjohen për mësimin e gjumëve qera, asë një ero endë nuk e kanë hargjohen për të mësu gjuën e Korani Kerimit,
Pra vëllezër të ndershëm, ndërsa Ibni Hazmi thot me një vend ku s'ka dietar të mjaftueshëm, atyre obligohet dhe farze kanë që të dërgojnë talebe të mësojnë dinin Allahut, ose të gjithë e kanë haram të jetojnë në atë vend, të bojnë hijret të gjithë, zgjedhje një anë prej dy. Pra atë vëllezër të ndershëm, rruga e pejgamberëve dhe misioni i pejgamberëve vazhdon. S'ka mision më i lartë, s'ka mision më i dash, s'ka ibadet më i mirë tek Allahu Azza wa Jalla se sa t'ja mësojsh njerëzve hajrin dhe të mirën. Nëse neje nuk je kompetent t'ja mësojsh, pse nuk ja tregon rrugën? Pse bash dhe kaq kopratës? Sikur që të ndodhë të një ndeshje futbalistike, të gjithë ne do t'ja paguishmi biletë të shamirëve të mirëve të dashur me tonë që të nështëqërojnë për në knoq eftë nefsin. Ndasa për amësu dinin Allah të zogjel, jemi të mram të cilët mendojmë për të qërë.